kemi pa një varg lëshimesh, të cilat lëshime në realitet kanë pru dhe në një marveshe, e cila mendojmë që është një marveshe e cila nuk e run kufirin administrativë të Kosovës në Malizi. Këto të gjetura, kryetari i Komisionit për Shënimin dhe Mirëmbajtjen e Kufirit, Shpejtim Vulliçi, i paraqiti edhe para kabinetit qeveritar gjatë ditës së hënë. Por këtë verzion nuk do ta kenë para vetës deputetët e kuvendit të Kosovës. Ata do të mund të votojnë ose jo verzionin e komisionit të kaluar që u thiqej nga Murat Meha. Vulliçi në një intervistë në Fakt Plus në Tribuna Channel thotë se verzioni i tij është vetëm për t'i plotësuar qëndrimet e deputetëve se a duan të votojnë apo jo. Janë dhënë një serë faktesh cilat tregojnë që puna nuk ka qenë e mirë. Puna nuk është bërë mirë, në puna ati ish komisioni ka defekte, caktura, dhe në fund fundit deputeti është sovran. Vulliçi shton se si komision nuk kanë të drejtë për të negociuar me Malin e Zi, por kërkon të ofrohen kushte për negociata. Por edhe në qitë situatë në cilë ne ndodhemi, nuk e kemi të drejten të futemi në negociata për me vu kufe të ri. Jemi thirun që të arruim një kufi i cili me ndohet që ka qenë që nga vitin 1925-26. Neve duhet me në kryu kushte dikush. Që se neve në kryu të kushte mure negociu kjo qashtje, ne si komision kemi kapacitetet dhe jemi të gatshëm që t'i futemi këti procesi. Në rrasë se nuk kryu në kushte për të në rinegociuar, atëre duhet shqyquar mundësini gjetjes një zgjidhje tjetër rrëth ti procesi. Kryetari i Komisionit për Shënimin e Vijës Kufitare thot se nëse njëri nga kuvendët nuk e miraton marrëveshjen e kaluar, duhet të negociohet ose të kalojnë në arbitrazh.